Një ditë pasi Komisioni Evropian propozoi çeljen e negociatave mes Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë, presidenti Lemeta ka dërguar një letër ku kritikon Këshillin e Evropës për Progress Raportin për Shqipërinë. Presidenti paralajmëron thellimin e krizës politike, duke theksuar se Shqipëria është duke kaluar një situatë dramatike politike. Në letrën e shkruar, presidenti Meta nuk pajtohet me gjetjet e shkruara nga Komisioni Evropian. Meta shkruan se ka padiskutim një mosmarrveshje në lidhje me procedurën e emërimit të anëtarëve të gjykatës kushtetuese, por kjo vjen nga interpretimi i ndryshëm prej shumicës qeverisëse, e cila ka si qëllim kapjen e kësaj gjykate duke shtuar krizën në Shqipëri. Mëtej Meta shkruan se shumica publikisht ka spekuluar për të përfituar mbështetjet e plot nga BE, duke miratuar masa legjislative antikushtetuese për fshirë dhe ligjin për gjykatën kushtetuese. Sipas Metës, dhe pse ai ka kërkuar që të dihet pozicioni zyrtar të parlamentit për këtë çështje, ka hasur në heshtje përballë këtyre akuzave. Meta ka dhe kritika për misionin e Euralis, duke theksuar se ky mision nuk ka dhënë shpjegime në lidhje me pyetjet e presidentit. Ndër të tjera, Meta shpreh besimin se Komisioni Evropian duhet të vijë me gjithë zemër në krah të interesave të popullit shqiptar. Sipas Metës, çdo lloj ndihme e mëtejshme në gërryerjen e demokracisë dhe shtetit ligjor do të përshkallëzojë krizën aktuale dhe do të inkurajojë çpopullimin e vendit ton. Në fund të letrës, Meta shkruhet se ai do të qëndrojë palëkundur në mbrojtje të integritetit të themelimit të gjykatës kushtetuese si e vetme shprehjes për një qeverisje me llogaridhënie përmes parimit check and balance.